Emri im është Eneo Grushka dhe jam bashkë moderatori i këtij programi. Sot do të flasim për mundësitë që kanë studentët e Universitetit Aleksandër Mësiu për të studiuar jashtë një semestër dhe jo vetëm. Dhe për këtë kemi ftuar Clarida Prendi. Përshëndetje Clarida dhe faleminderit që u bërë pjesë e Medium. Faleminderit juve për ftesën. Mund të na shpjegosh se çfarë është programi Erasmus Plus? Patjetër, Erasmus Plus është një program i financuar nga Bashkimi Evropian, i cili ka për qëllim të suportojë arsimin, rinin dhe sportin përmes shkëmbimeve plotësisht të financuara. UAMD është pjesë e programit Erasmus Plus që për vitit 2016, madje do doja të ndaja me ju edhe disa shifra. Rreth 100 studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës kanë mundur të realizojnë një shkëmbim semestral ose edhe një vjeçar në universitetet partnere europiane. Më shumë se 200 staf akademik dhe administrativ kanë patur mundësinë gjithashtu të përfitojnë nga këto shkëmbime në kuadër të programit Erasmus Plus. Gjithashtu rreth 60 staf të huaj dhe studentë gjithashtu kanë mundur të vizitojnë Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës për gjatë kësaj periudhe për qëllime studimi, kërkimi shkencor, trajnimi dhe mosimdhënia. Cilët student mund të profitojnë nga bursat Erasmus Plus? UAMD ka nënshkruar më tepër se 40 marrëveshje ndërinstitucionale me universitetet partnere europiane. Të përkthyer këto në mundësi shkëmbimi, qoftë për stafin akademik, gjithashtu edhe për studentët. Studentët e të tre cikleve, bachelor, master dhe doktoratur, nga të pestë fakultetet që janë pjesë përbërëse UAMD-s, mund të profitojnë nga shkëmbimet studentore në kuadër të Erasmus Plus. Madje u njoftoi studentët, gjithashtu mund të marrin informacion më tepër rreth programit Erasmus Plus dhe shkëmbimeve studentore pranë drejtorisë së projekteve dhe marrëdhënieve me jashtë në Surila në zyrën 320. Cilat janë afatet ose periudhat kur studentët mund të aplikojnë për mobilitet studentor dhe çfarë janë kriteret dhe dokumentacionet që duhen? Siç e përmenda edhe pak më parë, drejtoria e projekteve hap periodikisht thirrje për shkëmbime studentore. Këto thirrje hapen kryesisht në dy periudha të caktuara. Për sa i përket kritereve që një student duhet të plotësojë në mënyrë që të përfitojë nga programi Erasmus Plus. Janë të thjeshta. Duhet së pari të ketë një performancë të mirë akademike, të ketë njohuri të gjuhës së huaj angleze në nivelin B2 dhe gjithashtu të ketë dëshirën dhe vullnetin për të përfituar nga ky program. Për sa i përket dokumentacionit të nevojshëm, studenti duhet të dorëzojë në procesin e aplikimit një CV në formatin Europass, një letër motivimi drejtuar universitetit, vërtetim studentit dhe vërtetim notash, gjithashtu dhe një certifikatë gjuhës së huaj nëse e zotron. Të gjithë dokumentat duhet të dorëzohen në gjuhën angleze së bashku me një fotokopje të pasaportës së studentit elektronikisht ose fizikisht pranë drejtorisë së projekteve. Si është interesi i studentëve në lidhje me shkëmbime studentore ndër vite? Interesi i studentëve në lidhje me shkëmbime studentore është gjithnjë e më shumë në rritje. Madje mund të përmendim që pas pandemisë interesi dhe shkëmbimet e realizuara faktike janë dyfishuar nga semestri në semestër. Si realizohet njohja e lëndëve? Njohja e lëndëve në fakt është një komponent kyç për realizimin e shkëmbimit studentor. Në mënyrë që procesi të jetë sa më transparent dhe i qartë për studentin, drejtoria e projekteve dhe marrëdhënieve me jashtë, së bashku me fakultetin dhe departamentin ku studenti realizon studimet, ngren një komision ad hoc i cili bën njohje të përkatëse të lëndëve që studenti do të realizojë gjatë shkëmbimit studentor. Pas vendimit të komisionit, studenti bëhet i njohur me këtë vendim, pasi dakordsohet me vendimin e komisionit, ne mund të vijojmë së bashku me plotësimin e dokumentave të nevojshëm për vijimin e mobilitetit. Faleminderit për këtë informacione, Clarida. Faleminderit juve. Së bashku ne do të ndjekim një insert dhe do të rikthehemi sërish në studio. Në programin Erasmus Plus fillimisht jam njohur nëpërmjet promovimeve në websajtin zyrtar dhe rrjeteve sociale të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës. Gjithashtu dhe nëpërmjet promovimeve të cilët pedagogët tani bëjnë vazhdimisht këtyre shkëmbimeve studentore. Patjetër jemi asistuar nga drejtoria e projekteve dhe marrëdhënieve me jashtë, si dhe persona e përgjegjës në departamentet e fakultetit ku ne bëjmë pjesë, duke filluar nga aplikimi deri në dokumentacionin e nevojshëm për shkëmbimin studentor. Përveç zhvillimit profesional që ofron programi i Erasmus Plus, për mua personalisht mbetet një sfidë shumë e mrekullueshme që më ndihmoi të njoha akoma më shumë vetveten dhe të krijoja horizonte të reja. Once Erasmus, forever Erasmus. Finans kontabilitet, master shkencore.
Përshëndetje, unë jam Arta Kastrati, studioj në Universitetin Aleksandër Mojsiu për master shkencor Dega Financë Kontabilitet. Përshëndetje, quhem Aurora Karafili, jam studente në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës, studioj për Financë Kontabilitet, master shkencor. Momentalisht ndodhemi në Universitetin e Bigos, fal marrëveshjen e partneritetit të krijuar mes Universitetit tonë Aleksandër Mojsiu dhe Universitetit të Bigos. Faleminderit. Jemi rikthyer në studio tashmë dhe kemi ftuar në studio Eneo Salaj, një student i cili ka qenë pjesë e programit Erasmus+. Eneo, përshëndetje. Përshëndetje, unë quhem Eneo, jam viti 3 bachelor në Fakultetin e Biznesit, Dega Menaxhim Marketing. Kam patur mundësinë të zhvilloj një semestër shkëmbimi në Universitetin Teknik të Rigës në Letoni. Na thuaj pak se si je prezantuar me programin Erasmus+. Në vitin e dytë jam njohur me programet Erasmus+, që Universiteti jonë ofronte me universitetet partnere në Europë. Si fillim u stepa, si çdo student, më pas u informova në drejtorinë e projekteve dhe marrëdhënieve me jashtë, pasi kisha dëshirë shumë të madhe që të merra pjesë në programin Erasmus+. A keni patur asistencë në përgatitjen e dokumentacionit tuaj? Pa tjetër, pas u informova në programin në të cilin kisha dëshirë që të merra pjesë, personi përgjegjës në drejtorinë e projekteve më ka asistuar dhe më ka ndihmuar me çdo dokumentacion sipas kërkesave të Universitetit Pritës në Letoni. Nisja drejt një vendi të huaj ishte një emocion shumë i veçantë, mezi prisa që të shkoja, të njihesha me universitetin, me pedagogët, me studentët vendas, po ashtu edhe me studentët ndërkombëtar. Gjatë qëndrimit në Letoni, u hasa me një mësimdhënie komplet ndryshe. Mësova disa projektet e tyra dhe praktika në auditorë ndryshe nga që studioja në universitetin tonë. Nga studentët e Erasmusit, jam njohur edhe me kulturat të tjera, franceze, gjermane, polake, çeke e tjerë. Po ashtu kam mësuar dhe kulturën letoneze, të cilët ishin shumë mikpritës. A ka ndikuar Erasmus+ në arritjet e tua akademike dhe si? Po, unë mendoj se ka ndikuar goxha eksperienca ime në Erasmus, pasi duke filluar që nga mësimdhënia, sigurisht ishte në gjuhën anglisht dhe jam perfeksionuar më shumë në anglisht. A do t'ja rekomandoje miqve të tu Erasmus+? Sigurisht, miqët kanë qenë të parë që kam takuar sapo jam kthyer dhe i kam treguar për çdo eksperiencë të paharrueshme që kam kaluar. Madje përveç miqve ja sugjeroj të gjithë studentëve që na ndjekin, është një eksperiencë që s'duhet ta humbasin kurrë, sepse do ngelen shumë të kënaqur. Kam edhe një pyetje të fundit, por dua të më përgjigjesh shumë sinqerisht. Çfarë këshille do t'i jepje studentëve për programin Erasmus+? Këshilla vetme që mund t'i jap është të mos ngurrojnë të aplikojnë dhe për çfarëdo lloj pyetje që të kenë, kanë asistencën e plotë të universitetit, siç më dhan dhe mua dhe çdo gjë do shkoj shumë mirë. Është një mundësi që të jepet një herë në jetë, mendoj, dhe unë do doja shumë që ta përsërisja. Faleminderit Eneo që i dhe këshillën tënde studentëve dhe dua të të falenderoj që ndave eksperiencën tënde sot këtu me ne. Dhe tani kemi arritur në mbylljen e këtij programi dhe dua t'ju falenderoj që na ndoqët sot dhe bashkë do të rishihemi në episodin tjetër. Mirupafshim.